Përshëndetje, miq të dashur. Kjo video shkon për ata që po dojnë me shfuqizue Gjykatën Speciale. Unë nuk e di qysh po dojnë me shfuqizue, që nuk mundën edhe me dasht, po kur Hashim Thaçi thojke që nuk bon, sepse ta gjithë kene emrin me njëherë. Shkojnë dhe dëgjojnë, miq. Speciale nuk mund të shfuqizohet dhe nuk do të shfuqizohet. Ky qëndrim i shtetit të Kosovës. E atëherë, vlla, qa po doni, vlla? E ka dhënë me shkrim që s'bon me shfuqizu. Si president, 82 vota e në për to. Është problem. Që kjo që thojnë fjalë popullore të na, tri herë me no, një herë vepro. Se për ndryshe të hanuku. Në këtë aspekt, me keqardhje pe thom që i ka hanu ruko. Na ka ra hi e keqe tonëve. Po inshallah, pe përmisojnë, po dalit pafajshëm, edhe qatëherë shfuqizohet, për ndryshe është problem. Miq të dashur, ju përshëndes, natën e mirë, mirë e pashë të radhës.